Investimet në prona të luajshme dhe të paluajshme mbeten mënyra kryesore për pastrimin e parave në Shqipëri. Vjet numri i procedimeve të regjistruara për pastrim parash sipas SPAK është rritur me 75% në krahasim me 2022-shin. Këto hetime të drejtësisë që kanë zbuluar një sër skemash mashtrimi, evazioni dhe abuzimi në disa sektor, po ndikojnë edhe në tregun e pasurive të paluajshme, duke sjellë një stagnacion në çmimet e apartamenteve e duke ulur dozën e spekulimeve në treg. Patjetër që ndikojnë edhe shfryrë që po ndodhin këto procese, të ndahen një herë mirë të gjitha problematikat e mbartur në vite. Ne kemi ndërtues kaq vite që ende nuk i kanë pajisur qytetarët e tyre me certifikata pronësie. Kemi ndërtues që kanë devijuar nga projektet, kemi ndërtues që i kanë lënë punimet në mënyrë skandaloze. Ata janë njerëz që banojnë atje, ka familje, kështu që dikush do të mbajë përgjegjësi për këtë punë. Banka e Shqipërisë thotë se 64% e agjentëve imobilar që janë pyetur për pritshmëritë për vitin 2024 parashikojnë që çmimet të jenë të qëndrueshme. 34% pohojnë se do të rriten dhe 2% presin ulje. Çmimet e apartamenteve në këtë periud, le të themi, janë në një pikë të qëndrueshme, nuk kemi një rritje, por duhet të kuptojmë dhe faktin që nuk kemi dot një ulje, për shkak sepse rënja e erës e pamundson faktin e një ulje të çmimeve të apartamenteve. Faktor që po i mban çmimet e larta është edhe kërkesa për prona. Ne kemi shumë të lidhur dhe shumë të rëndësishme raporti me pronën. Ëh, gjithmonë është një kulturë në Shqipëri që ta kemi një shtëpi. Prona është më e sigurta nga të gjithë të tjerat për shkak të zhvillimeve që Shqipëria ka. Por impakt të madh po japin edhe shtetasit e huaj që blejnë pa negociuar çmimin. Të huajt që vinë si vizitor në fillim në Shqipëri, kur rikthehen më pas, rikthehen dhe si investitor. Turistët e huaj, çmimet që sot janë në Shqipëri për nivelin e tyre ekonomik konsiderohen relativisht të pranueshme. Banka e Shqipërisë thotë se afro 26% të pronave të shitura vjet u blen nga të huajt, e kryesisht nga vendet e Bashkimit Evropian.